personale, un kam moralin tim, të mos e them arsyen këtu, po shumë banale pse e ka vrarë. Dhe me gjatë, po t'i referoni kujtimeve të Mustafa Krujës, të Mustafa Mërlikës, kryeministit Shqipëris të asaj kohë, a i ka një pasaj. Mora, thot, fola me autoritetit italiane dhe mora në Shqipëri, vrasis e miku tem matë ngusht, Luigi Gurakuqi, Baltion Stamollën, e solan burgën e Tiranës, dhe aty ka ndryhë Mustafa Krujë që ta helmojnë, dhe mora haku në miku tem, thot. Mustafa Krujë nuk ka qenë zogis, ka qenë antizogis, deri sa janë puqin kajrë me Mertin Zog dhe janë bërë miqë. Kthehemi te 7 prilli. 7 prilli i 39-s. Pra se ka vrarë Mbreti Zog, po thotë. Po s'bëhet fjalë, po s'bëhet fjalë. Kjo është ideja. Po s'kishte nevojë ta vriste, shko. Mbreti Zog nuk kishte nevojë me vrarje. Ishte i Zoti, ishte i aftë, ishte shumë zemërmad dhe ka treguar gjithkohon, po ka shumë rrethana që çojnë që në këtë sepse na, tani vetëm pak muaj përpara Zogu ndeshë vranë, domethënë. Vim në atë një miku i ngushtë që kishte vënë miqtë Luigjit, prandaj ishte njerëz me gjak të nxehtë shumë atëherë, nuk është e kollaj tash ta themi në kontekstin. Po Zogu nuk e kemi të vërtetuar. Prandaj Mbreti Zog, prandaj ka dalluar sepse kishte një mënyrë tjetër të sjellur dhe të konceptuar të gjërat. Ishte shumë gjak ftohtë. Të paktën kështu është para Gurakuqit. Kjo është vërtet. Ka një lloj dakordësie që e rëndon më shumë Zogun se të gjitha rastet e tjera, sepse edhe s'kishte një arsye që. Tani kthehemi te 7 prilli. Unë thash versionin tim, mund ta gjeni dokumentuar këtë që them. Kthehemi te 7 prilli. Zogu ka quar, besoj ju e dini, sepse një shumë më para se unë këtë drejtimin historian, ka quar Mehmet Konicën në Beograd. Dhe i ka kërkuar që nëse e sulmon Italia, çfarë qëndrimi do të mbaj Jugoslavi, ose Serbia, mbretëria Serbe, ose Kosovë, ose Kroate, dhe përgjigja që ka sjell Mehmet Konica në Tiranë është, nëse ju sulmoni nga Italia, ne për të mbrojtur interesat tona dojmë 25 km në teritorin shqiptar. Merni pak hartën e Shqipërisë sot shkretës dhe shifni, nëse serbët do të hynin 25 km në territorin shqiptar, ku do rrinte ky Mbreti Zog? Ku do bënte rezistencën? Të rriten detet, ta bënte ndet rezistencën? Ti thresim arsyes. Pashtu grekët do vepronte nga krahu tjetër. Kështu që këto ishin të gjitha arsyet që të mos futenin serbët këthe, italianët këthe dhe pjesa tjetër këthe, atëherë gjeti arsyen më të mirë të largohej. Rezistencën e bëri. Luftën ja shpalli fashizmit, rezistenca e Abbas Kupit. Shqipëria u pushtua dhe ata nuk hynë, ama. Rezistenca, po pra nuk hynë. Nëse Mbreti Zog do bënte rezistencë, po them dhe dëgjoni një herë. Nëse Mbreti Zog do bënte rezistencë, ata do hynin 25 km në territorin shqiptar. Jugoslavia mbylli kufirin, jo se i tha do të hyn brenda. Keni letrën e Mehmet Konicës, mu ta gjeni. E kam gjetur unë. Mehmet Konica ka qenë në Tiranë, ka shkuar në Beograd. Ka shkuar në Beograd një muaj përpara. Ka shkuar një muaj përpara. Okej. Tashti, 10 ditë në krizë, nuk është një muaj. Tashti. Tani se edhe kjo që ka ka të dokumente që unë i kam parë, do të jenë flasim të dokumente publike. Jo, i kanë arkivin, i kanë këta. I ka zotëri anarkiko. Jo, to që ka dokumente shumë të rëndësishme, por që historianët vetë nuk i njohin. Nuk ka ndonjë. Po, më fal, nuk po them problem. Unë gjikoj që 45 vjet sharje anëtimime pafund, normalisht shpif se diçka do mbetet, njerëzit janë të indoktrinuar. Unë gjykoj që është momenti, po e përsëris prap, që ta marrim shkuarën për dorë dhe ta shohim ndryshe. Jo me syzet e komunizmit, ose më fal se me syzet e para 90-s, 45-90-s. Ka kaluar ajo kohë. Njerëzit sot janë të lirë, mund të shkojnë ke zotëria, mund të hulumtojnë, të hapin dokumenta dhe të ndërtoj në bazë dokumenta gjithsekush versionin e tij. Unë këto që themi kam gjithat bazuara në dokumenta. Nuk kam bajtë, ka qenë një farë kohë një regullë që slejoni me bërë të fotokopja atëhere. Mund të pysni. Dhe nuk kam marrë shumë, kam marrë shënime pa fund, por nuk kam marrë dokumenta autentik. Por dosjet janë. Mund t'i shifti, mund t'i konsultoni dhe vini. Okay. Është Zogu Kapri. Metet